me qenë se jam edhe femën vetë, i kom kalu këtë sfida, i kom kalu këtë mos pajtime me familjen. Nuk ka qenë rrugë lehtë, por nuk është e pamundur. Shumica e grave në showbizin shqiptar dalin sot edhe thojnë unë e kam pas për krahin e familjes, për ato kam rrit ku kam rrit. Nuk është e vërtet kjo. Shumica e tyne nuk e kanë pas për krahjen, po e kanë ba. E për krahja ka ardhë ma vonë, por mentaliteti jonë, si në këtë rast, si në shumë raste, nuk na lejon me i thonë të vërtetat brutale ashtu si që janë ata. Unë nuk du me të thonë ma kur gjatë tjetër sonte, po pres vendimin tënd, po çfarë do që të vendosh, unë e do të jem këtu për ty nëse jo si vjetë dhe vitin tjetër, edhe çdo vit tjetër. Faleminderit shumë. Falon. Albiona. Po. E dim që shke apliku, e dim që shke ardhë, e dim që i ki mbi 18 vjetë. E dim që vendimet janë vesh tuat edhe as kuj tjetër, mas shumë ti që mu i me bo në atë gjithë, prej familjes tonë edhe prej nesh edhe shoqënisë së rrethit edhe gjithë që ka të rrethojë në jetën tonë është me t'jap këshilla për të mirë. Vendimin në fund e merr vetë. Po, ardhja jote këtu është një barrë e madhe për të gjithë. Mënyra konservatore se na qysh jetojmë, s'po thon tradicionale, se tradicionalja femnat edhe në luftë kanë shku, kanë marrë pjesë në gjitha aktivitetet edhe në gjitha poret jetësore, po thëmë konservative, sepse femnat smujnë me vendos vetë, në prapo të thëmë duesh me vendos vetë, por barën të cilën në akisil më ardhjen tonë, është barë e madhe, ku po thëmë ti e ki një thes 100 kilsh, sepse ke ardhë pa miratimin e familjes. Një të e bajt, në këtë loj një thes 100 kilsh me vete këtë kohë 24 orë. Familja jote janë të e bajt një thes 100 kilsh këtë kohën, sepse po të shojnë ty që ke ardhë një loj ku ata mendojnë që ke bo këtë që ke ardhë. E ju dy palët me ato thas krejt 100 kile, më keni hypë mu krejt në kry e ma keni ngarku shpinën me 200 kile, me gjitha problemet, sepse ju s'po doni me komuniku me zvete. Sepse ju s'keni mujt me arrit edhe me pajtu njën i tjetrin. Sepse familja jote s'kan arrit me të bindë që ti s'duesh me ardhë, dërso ti s'ke mujt me bindë askon familje që ti duesh me ardhë. Edhe duke më zgjetë zgjidhjen, komunikimin e juve dy palve, gjithë barën e keni gjujtë ku ashtë ma letë. Ti, ma ke gjujtë barën mu, si produksion, të më thonë, edhe nëse jënë për me menzirë, mos njep një kontakt me familjen, sepse du me qullohen dhe në fund. Ndërsa familjarët e tu, duke më bo presion, që e dim që ajo nëse zdelë, se ju kom thonë mundin i marrë dhe me institucione me thirë këtu, edhe nëse zdelë, ti mund është me nëzirë, bënet pa mundur e nëzirë, unë s'muj me të zirë, kemi një kontrate, kemi një, unë nuk muj me dëmtu emisionin, këtë problem unë është me zgjidhë veshti. Okay. Unë e shumë a i knaqën kisha qenë qafë se ti kishe hek dorë, me zgjidh problemet jashtë, me familjarët, me arrit me i bindë ose me s'mi i bindë, edhe pse ti ki të drejtë plotësisht, 100% ki të drejtë. Unë gjithmonë jam pro dialogut, unë gjithmonë jam unë mendoj që ti ndoshta më mirë kishe luftu jashtë me i bindë, se sa kështu duke i anashkalu, po edhe ata duke të thonë ty që ata do të bojnë gjithë shka për ty. E në fakt nuk janë gjendje me e leju dëshirën tonë me qenë këtu, e nuk është gjithë shka për ty. Zgjidheni vet, vendoseni vet, ma hekni këtë barë prej shpine, ju lutem. Unë mendoj që duesh me e marrë një vendim qartë me vetë vetën. Dënë me e qu dhe në fund, apo dënë me dalë me i zgjidhë problemet jashtë.